Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! E pa besueshme, hira e djathit ju shëron me djetra së mundje. Hira duhet të jetë pjesë e menu së përdiqme nëse intensivisht mereni me sport, tentoni të, të humbisti në peshë, jeni në, në stres apo vuani nga ndonjë së mundje. Nëse në shtëpi bë një djatë, ke fira po kos dhe hid një lëngu që mbetet, pas të kulimit mos e bë një matë, sepse hira është një ilaq i ardh dhe i vërtet, i cili është përdorur dhe rekomenduar nga vet hipokrati. është menduar se norvegjesët e kanë lëkurën e mrekulueshme, fal vetëm kësaj pjeje për shkak të ngjashmërisë me qumshtin e xhirit, mund të përdoret si zëvendësim për qumshtin në ushqimin e foshnjave. Hira në formën origjinale është një lëng i cili përmban më pak se 1% proteina dhe mbi 93% ujë. Përbërësit e saj kryesor janë kaliumi, natriumi, magnezi, fosfori, hekuri, zinku, bakri, kobalti, mangani, mobildeni, vitaminat, enzimat e vlefshme dhe aminoacidet. 100 gram hirë përmban vetëm 26 kalori, për këtë është veçanërisht e përstachme për humbje për peshe. Hira dhe kura e duhur shëruese për mëlqin dhe pastrimin. Hira e qumshti dhe e kostit është një nga produktet më mirë bërse dhe funksionon shumë mirë si një kur naturale për shëndetin. Hira është e pasur me nëndë minerale, vitamina kryesisht nga ato të grupit B, aminoacide, enzima dhe shumë elementë të tjera të shëndetshme. Nga studime dhe burimet e konstatuara rezulton se hira përmban 6-10 loje proteinash, por mbi të gjitha Hira pastron mëlqin dhe është pastrues të përgjakun dhe krejt trupin. Hira për problemet e mëlqis, studimet të reja të botuara tregojnë se Hira ndihmon fort për të zvogëluar rezikun e së mundje së mëlqis të dhjamosur dhe së mundjeve të zemrës, pas vetëm 4 javëve të shtimit të proteinave të hirës në ushqim të dhënat kryesore të indyrnave të gjakut u përmjërsuan në mënyrë të fort të këpjes marsit. Përdorimi i hirës u në djeshëm e në indyrës brënda qelizave të mëlqis së diamosur. Ekipi mjekësori Universitetit të Lozanës në Zvicër Sugëronë fuqishëm se proteina e hirës arrin të jetë një mënyrë efikase për të luftuar së mundjet e mëlqis. Hira për pastrimin e gjakut Me gjithë se nuk i japim gjithmonë vë mundje mëlqis dja mosur, është me rëndësi për pastrimin e gjakut duke pastruar kimikatet e dëmshme dhe toksinat si pas shkencetarve ka një lidhje mes problemeve të mëlqis të djamosur dhe cilësisë së gjakut, pasoja cilin probleme të metabolizmit dhe të lidhura ngusht me nivele të lartë të triglicerideve dhe të kolesterolit të keq. Hira për mbajtjën e trupit në formë është tashmë një fakt i njohur se proteina ndihmon me mbajtjen e trupit në formë dhe nën kontroll. Ajo është ushqyesi e cila ngop më shumë organizmin nga gjithë të tjerët. Në mjaft studime, ngrënia e proteinave në masën 25% të konsumit të kalorive ditore ul me 60% urin për të ngrën. Studimet kanë treguar se zëvendësimi i burimeve të tjera të kalorive me proteina hire të kombinuara me aktivitet fizik të fort mund të stjelin një ullje peshe prej 3.5 kg në mënyrë krejt naturale për 3 muaj dhe kjo duke mbajtur në ekwiliber masën muskulare si pas studimeve. Nëse jeni duke u përpjekur për të humbur në pesh, atëherë një shtojt se proteinave me hirë ju ndihmon që të mbani trupin në formë dhe të ruani masën e çmuar muskulare. Hira mund të përdoret si nga të rriturit ashtu edhe nga fëmijët. Të vegjëlve i përzihet me lëngje frutash me qëllim që të mësohen me shijen e veçantë të hirrës. Një shishe një litroshe me hir kushton 50 lek, por mund ta bëni edhe vetë në shtëpi me stilin e prerjes së qumshtit mund të konsumoni një litër në dy dit, por sasia edhe mund të shtohet deri në një litër. Përgatitja në shtëpi, zdjeni një litër qumërsh dhe kur të jetë në vlime stipër, hitni një pik limon që të pritet. lëreni i tëftohet dhe ndani veç lëngun e të i dukshëm që në gjithet stipër, pra hirën. A e dini se qfar vlerash ka hira për shëndetin? Hira është produkti magjik i cili kryohet gjatë prodhimit të djathit dhe kostit dhe në të mbeten për bërësit më të mirë dhe më të vlefshëm të qumshtit. Gjashtë në mbëdjetë loje proteinash, tëtë minerale, vitamina kryësish të grupit B, aminoacide, enzima dhe shumë elementet të tjera të shëndechme. Ajo ka një efekt të pabesueshëm në sistemin, gastrik, studimet të ndryshme kanë treguar se përbërstit e nëzirë nga hira, sidomos proteinat e hirës, kanë veti mikrobiale dhe antivirale, forcojnë sistemin imunitar, mund të mbrojnë nga së mundit kardiovaskulare dhe rrisin performancën e aktivitetit fizik. Për të marrë vlerat më të mira nga kjo pje, ekspertët këshilojnë që të pini maksimalisht gjysmë deri në një liter hirë në dit, ja disa përfitime në shëndet, largon helmet nga mëlqia, kjo pje ka përmbajtje beta lakto gobulin e cila furnizon organizmin me aminothartirat B, të cilat ndihmojnë të së e avancuarat të mëlqis, pastron veshkat, Kira këshillohet të përdore të këpacientët të cilët vuajnë nga gurët në veshka sepse përveç pastrimit mund të bëj edhe shkririn e tyre tonifikon muskvit dhe ka efekt do pësues. Për të gjitha ta të cilët janë të apasionuar dhe të dashuruar pas sportit këshillohet që në vënd të kokrave magjike që marin mund të përdorin hirë pasi proteinat të shumta që ajo përmban i japin energji muskujve dhe gjithë trupit. Regulon i e tepërt në gjak, hira u rekomendohet njërzve të cilët kam probleme me i e tepërt në gjak, gjithashtu hira do të jap efektet e saj që në javën e partë të përdorimi dhe ju do të ndiheni të befasuar forcon kockat dhe ajo pengon osteoporozën. Ira nuk ka i ndyrën që ka qumshti dhe është zëvëndësu mirë i mjeri ti përsa i përket vlerave ushqimore. Ajo ndihmon edhe në periudhën e prekjes së femrave nga osteoporoza pas ti forcon kockat me ushqim, largon stresin. Hira nëzit prodhimin e serotoninës, hormoni lumë të rrisë duke s'jelë si kështur reduktimin e stresit. Një kost ishtë, hira mundet edhe që duke që në pasur me imunoglobin dhe lizozome të forcoj imunitetin, që është do bishme të hepatiti kronik. Hira duhet të jetë pjesë e menus të përdiqme nëse mërën e me sport, të ntoni të humbisti në pesh, jeni nën stres, apo vuani nga së mundi të rënda është e pasur me elektrolite, hidraton shkëllqyëshëm trupin, jep shumë energji dhe është shumë e përstachme se sa pjetë energjike. Mirë po paras të të provoni këto recetat të mjekësis alternative ne ju sugërojmë që të këshilojni më parë me mjekën tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë, qdo dit kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato. Falimin derit që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit.